Agjencia Europiane e Barnave jep dritën një shile vaksines Oxford dhe AstraZeneca, duke cilësuar si të sigurt dhe të efektshme, edhe pse nuk përjashton plotësisht mundësinë që vaksinat lidhet me rastet e çrregullimit të gjakut. EMA shprehet e bindur se përfitimet nga marrja e saj tej kalon rreziqet. Në të njëjtin linjë ka qenë edhe OBSHE, e cila po ashtu mbron përdorimin e vaksinës së AstraZeneca-s, duke ngritur një shqetësim se vendet që e kanë bllokuar atë po ndikojnë tek rritja e skeptikëve në Europë për të mos e marrë vaksinën. Ky debat natyrshëm që bëhet edhe në vendin tonë. Të nderuar zonja dhe zotrimi, se erdhët në ditarin e orës 19 në Radio CNN, ku zhvillimet kryesore do të ndiqni. Kandidati i Partisë Demokratike Ojerd Bylykbashi akuzon kryeministin Rama për përfshirjen e personave me precedent penal në listat e kandidatëve. Ai thotë se Durrësi kërkon ndryshim dhe jo vetëm rotacion. Numri i vaksinave që vijnë në vendin tonë është i pagët, por kryeministri është optimist, duke premtuar nisjen e një fushate masive vaksinimi. Radhën e kanë moshat mbi 60 vjeç, deklaroi kreu i qeverisë nga Shkodra, ndërsa syt janë kthyer edhe nga vaksina kineze dhe ajo ruse. Procesi i ndërtimit rezulton të jetë ngadalë. Gjatë muajit janar, nga 800 milion lek shpenzimet planifikuara për këtë program, u përdorën vetëm 6 milion lek, pra vetëm 48.000 euro të përdorura në një muaj, përballë nevojave prej mbi 1 miliard euro. Ekzekutori i BEAR-s Office ka treguar përpara hetuesve se identitetin e objektivit e mësoi përmes një fotoje të pasaportës së tij. Kjo dëshminë ngre të tjera dyshime mbi ngjarjen dhe mënyrën se si ka vepruar grupi kriminal. PDK nuk e mbështet kandidaturën e Vjosa Osmani si presidente pasi e cilëson atë si figurë përçarëse, ndërsa kreu i LDK-s Lumir Abdixhiku pohoi se do të merrni një vendim gjatë fundjavës. Ndeshja mes Shqipërisë dhe Anglisë në 28 mars rrezikon të luhet në arenën kombëtare. UEFA paralajmëroi federatën të marrë masa për lirimin e hapësirave pasi janë cënuar standardet e sigurisë për një ndeshje ndërkombëtare. Ojerd Bylykbashi i Partisë Demokratike shikon vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për shkurtuar listën e kandidatëve të opozitës si një përpjekje të mazhorancës për ta dëmtuar atë. Si kandidat në turës, ai tregon se qyteti bregdetar kërkon ndryshim, jo vetëm rotacion. Përfaqësuesi i Partisë Demokratike në Këshillin Politik Ojerd Bylykbashi e cilëson si të palishëm vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të shkurtuar listat e koalicionit të opozitës. Sipas tij, kjo vendimarrje përmbush një synim të Partisë Socialiste në dëm të opozitës. Vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili ka një në palishmërinë e vet ka një motivacion politik i cili shkon në të njëjtën vazht, pra qëndrimi që Partia Socialiste ka mbajtur është ajo si të pengohet koalicioni sa më i madh i partive opozitare. Antari kryesisë së Partisë Demokratike i më shumë fakti se në fletën e votimit kandidatët për deputet duhet të përfaqësohen me emra. Nëse hapëm listat, kaq sa janë hapur, zgjedhësit duhet të kenë të plotë të drejtën për të përzgjedhur kandidatin dhe jo t'i fshehim kandidatët pas numrash. Partia Socialiste i ka mbushur radhën e saj me figura të cilët vinë apo mbështeten nga bota e krimit. Dhe është komode për Edi Ramën që t'i fsheh pas numrave. Si njeriu që negocioi për demokratët ligjin e dekriminalizimit, Bylykbashi pohon se partia e tij vijon t'i shëndroj kauzës. Lista e qarkut durrës e Edi Ramës është simboli se si krimi ka futur ushtarët e vet në lista dhe me këta ushtarë tentohet i bëhet përsëri presion administratës dhe zgjedhësve, ashtu siç e provoi dosja 339 për zgjedhjet e vitit 2017. Në listën e Partisë Demokratike për Durrësin, Ojerd Bylykbashi është me siguri një nga kandidatët me më shumë peshë në garë, ndaj dhe nuk heziton me parashikimin. Është një betejë që vërtet do të jetë e fortë, por do të jetë dhe pika që do të tregojë, pika e kthesë do të tregojë që qeverisja e Edi Ramës është mbyllur. Qytetarët e Durrësit nuk pranojnë më modelin e qeverisë së Edi Ramës dhe kërkojnë realisht ndryshim, jo vetëm rotacion. Kandidati deputeti Partisë Demokratike Luciana Boxhi ka denoncuar në prokurorinë e Elbasanit dhunën fizike dhe verbale që biznesmeni Gjergj Luca ka ushtruar ndaj tij, ndërkohë që Luca e ka cilësuar Boxhin si nismëtar të këtij konflikti.
Pa kaluar një javë nga përplasja fizike me simpatizantëve të dy forcave politike PSPDNV në ditën e verës, kandidati për Partinë Demokratike në qarkun e Elbasanit Luciano Boçi denoncon një akt tjetër dhune dhe verbale me motive politike që thot se është ushtruar ndaj tij nga biznesmeni Gjergj Luca. Ky agresion është thjesht me motive politike, dilja nga një takim e quajmë dhe miqësor dhe politik për të biseduar me disa përfaqësues që më kërkuan problemet e zonës. Në dalje ky zotri, a zotris mund ta quaj, njëkohësisht vjen dhe agreson me fjalë dhe më pas afrohet dhe tenton goditjen dhe pastaj agravon situatën deri në kërcënime për jetën. Ndërsa biznesmeni Luca akuzon Boçin si iniciator të këtij konflikti fizik. U fut me pi kafe, ky ishte veti dyt, veti tret, mos gaboj. Filloi të u fy, ju u ktheva, i tha, "Sa herë zot di tash i fy, po mblem punë teme, a kupton?" Më jetë tentu disa herë me fy, unë s'kam thonë gjë. Tash pse po ngacmon? Edhe filloj të u fy, të u gjuj, të u bo. Do të me çdo kush do të incident. Në këtë ngjarje, Boçi ka bërë denoncim pranë prokurorisë Elbasanit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve hodhi shortin për renditjen e partive në fletën e votimit. Në krye të saj do të jetë Partia Social-Demokrate e Tom Doshit. LSI do të pozicionohet e 7-ta në fletën e votimit, ndërsa koalicioni Partia Demokratike Aleanca për Ndryshim do të renditet e 9-ta. Partia Socialiste do të renditet e 12-ta si subjekti fundit në fletën e votimit. Më herët gjatë ditës së sotme, KQZ-s kualifikoi nga gara dy subjekte zgjedhore, të cilat kishin mangësi me dokumentacionin e kandidimit. Por zgjedhjet parlamentare të 25 prillit do të garojnë edhe 5 kandidatë pavarur, në qarqet Gjirokastër, Tiranë, Lezhë, Dibër dhe Shkodër, të cilët do të jenë të fundit në fletën e votimit në zonat ku garojnë. Kryetari i opozitës Lulzim Basha zhvilloi sot një bisedë online me komisionerin e BE-s për buxhetin dhe administratën Johannes Han. Eurokomisioneri shprehu mbështetjen e tij për disa nga pikat e programit të Partisë Demokratike, ndërsa e vlerësoi këtë të fundit për rolin e luajtur në arritjen e reformave në vend. Komisioneri i BE-s për buxhetin dhe administratën Johannes Han gjatë një bisede online me kreun e opozitës Lulzim Basha vlerësoi Partinë Demokratike në angazhimin për implementimin e reformave në vend, si ajo e drejtësisë. Jam i sigurt që një vend si Shqipëria ka bërë shumë përpjekje dhe mbajmë mirë se kjo është bërë mundur vetëm falë angazhimit tuaj. Ishte rasti kur për hir të interesave kombëtare, ju si opozitë bët kompromis me qeverinë dhe sigurisht toleruat disa mangësi me qëllim që të realizojë reforma dhe kjo ishte e jashtëzakonshme. Han shtoi se sundimi i ligjit është çështja më e rëndësishme për një vend që kërkon të bëhet antari i Bashkimit Evropian. Nga ana tjetër, Lulzim Basha ngriti shqetësimin e korrupsionit në vend, ndërsa njohu komisionerin me planin e opozitës për të luftuar fenomenin. Një nga hapat e parë që do të bëjmë është krijimi i agjencisë kombëtare kundër korrupsionit, e cila do të ketë pavarësi nga ekzekutivi dhe roli i së cilës do të jetë të trajtojë problemet e korrupsionit në të gjitha nivelet. Duke folur për programin e Partisë Demokratike, Basha preku dhe trajnimin profesional të dyfisht për uljen e papunësisë të rinj, pikë kjo që gjeti mbështetjen e komisionerit Han. Nga Shkodra ku ishte i pranishëm për të prezantuar kandidatët për zgjedhjet e 25 prillit, kryeministri Rama akuzoi Bashkinë se ka bllokuar investimet në qytet, ndërsa i bëri edhe një herë thirrje opozitës që të shmangë grumbullimet. Prezantimin e kandidatëve për deputet në qarkun e Shkodrës, kryeministri Rama e nisi me një keqardhje që kishte formën e një justifikimi. Kontrasti që bëhet gjithmonë më i thellë në Shkodrës dhe Vlorës, Shkodrës dhe Korçës, Shkodrës dhe shumë qendrave tjera urbane që po transformohen me shpejtësi. Si fajtore të kësaj situate, shikon kryebashkiaken e Shkodrës. Nuk kemi mundur të bëjmë dot më shumë, po jo se nuk kemi dashur. Provohet lehtësisht, nëse numërojmë punët që janë bërë për te vullnetit dhe për te murit të blokimit të ngritur nga Bashkia Shkodrës me një personi absurd që drejton Bashkinë Shkodrës. Shkodranët, kryeministri i vendosi mes dy zgjedhjeve. Shohin Shkodrën të parën, të shohin se kush është kali që ju nxjerr me atë lumit dhe jo të vazhdojnë hipur mbi
gomarin e tifozllëkut partiak. Edhe këtë herë, Rama akuzoi kryetarin e opozitës për papërgjegjshmëri, nisur nga grumbullimet e fushatës së Partisë Demokratike. Erdhën edhe në Shkodër dhe krijuan një zonë Covid në mes Shkodrës, bëhen shfaqje gjëja si spontane, me ulërica, që vinë aty për të ngritur gishtat, edhe me dhëndrin që hypën mbi makinën e dasmës, edhe busqesh duke tundur dajrën. Objektivi i Partisë Socialiste për qarkun e Shkodrës në zgjedhjet e 25 prillit është 5 mandate, një më shumë se rezultati arritur në 2017-ën. Bindja Demokratike synon të jetë partia përcaktuese në qeverisjen e vendit pas zgjedhjeve të 25 prillit. Këtë synim Astrid Patozi, kryetari Bindjes Demokratike, e shpalosi në hapjen e fushatës dhe prezantimin e 36 kandidatëve për deputet në qarkun e Tiranës. Astrid Patozi ka çelur fushatën elektorale në Tiranë si dhe ka prezantuar 36 kandidatët e Bindjes Demokratike. Sipas tij, siguria që të japin 153 kandidatët e kësaj force politike në të gjithë qarqet e vendit bëjnë që Bindja Demokratike të synojë të jetë forcë përcaktuese në qeverisjen e ardhshme për të realizuar ndryshimin e shumë pritur dhe jo thjesht rotacionin e pushtetit. Ne synojmë të jemi forcë përcaktuese e qeverisë, sigurisht bashkë me tjerët, jemi me këmbë tokë, nuk jemi nga ata që patetik që mendojmë që do të përmbysim malet, se edhe për të filluar ndryshimin në Shqipëri, nuk ka nevojë që të fitosh 71 mandate patjetër. Po mjafton që 71 mandatet mos e lesh duarve të këqija. Së shpejti Bindja Demokratike do të shpalos edhe programin e saj, i cili po i nështrohet diskutimeve dhe marrjes së mendimeve nga gjithë antarësia. Gjykata kushtetuese ka marrë vendimin që të detyrojë qeverinë që të rishikojë kozgjatjen e kufizimeve brenda një jave. Ishte një ankimim i Partisë Republikane e cila çoi në këtë gjykatë pikërisht masat shtrënguese në prag fushate, të cilat nuk kishin një afat të fundit se kur mund të mbaronin. Për këtë, Partia Republikane është drejtuar gjykatës kushtetuese për shfuqizimin e urdhrit me pretendimin se ai bie ndesh me parime të drejtat dhe liritë themelore të mbrojtura nga kushtetuta dhe konventat ndërkombëtare të ratifikuara nga Shqipëria, ndalon aktivitetin politik të saj dhe të partive të tjera opozitare, ai ndalon zhvillimin e mbledhjeve partiake dhe të tubimeve tërësisht pas një dallim për shkak të paqartësisë në kozgjatjen e masave kufizuese. Urdhri duhet të kishte një kozgjatje të përcaktuar për zbatimin e tij, afat i cili duhet përfundonte përpara fillimit të fushatës zgjedhore. Gjykata kushtetuese ka marrë parasysh këtë ankesë dhe brenda një jave qeveria do duhet të përcaktojë se deri kur do të ketë kufizimet orareve dhe masat të tjera shtrënguese për shkak të Covidit. Grupi që organizoi vrasjen e 66 vjeçarit Bear Sofia kishte siguruar një foto dokumentit të viktimës. Në dëshminë e dhënë përpara hetuesve, Ernest Shyti ka thënë se 54 vjeçari Vathi i kishte treguar një fotografi pasaporte dhe jo foto rastësore. Diçka e tillë ka ngritur pikpyetjen në të mëdha mbi mënyrën se si grupi ka arritur të sigurojë këtë foto. Në dëshminë e tij i dhënë para hetuesve vrasësit të 66 vjeçarit Ernest Shytit, i është treguar një fotografi dokumenti e objektivit që duhej të eliminonte. Për para e tuesva i ka thënë se, diçka e tili është treguar gjatë takimit që katër të arrestuarit kanë pasur me njëri tjetrin. Mëtej 24 vjeçari ka thënë se bëj fjalë për fotografi, pasaporte ose të një dokumenti identifikimi dhe jo foto rastësore. Dy ditë para krimit të rënd, policia ka të fiksuar në kamerat e sigurisë Shytin, i cili lëviz me të njëjtën biçikletë që u largua pas vrasjes. Për grupin e hetimit, diçka e tillë ngre pikpyetje të mëdha mbi mënyrën se si grupi i përbërë nga Skënder Vathi, Xhixha dhe Visha ka arritur të sigurojë një foto të një dokumenti personal të Behar Sofis. Prokuroria ka dyshime se foto i është dhënë Vathit nga të tjerë persona që kanë lidhje me ngjarjen, por 54 vjeçari ka mohuar çdo gjë mbi këtë çështje. Mësohet se hetimet do të shtrihen dhe në burgun ku Vathi vuajti dënimin për një ngjarje tjetër në Fushkruj, për të mësuar të gjitha vizitat dhe kontaktet që ai ka pasur atje. Prokuroria dhe policia dyshojnë se kemi të bëjmë me një grup të strukturuar kriminal, por që personi i vetëm që mund të bëjë lidhjen është 54 vjeçari. Skënder Vathi u zbulua mes mesazheve telefonike të dërguara në numrin e Ernest Shytit, ku e lajmëroi për daljen nga banesa të Behar Sofis. Kryeministri Rama premton nisjen e një fushate masive vaksinimi nga Shkodra, ku ndoqi vaksinimin e mësuesve me AstraZeneca
Kreu i qeverisë tha se ky proces i shpejti do të shtrihet deri tek 60 vjeçarët. Rama akuzoi opozitën për shkeljen e masave anti-Covid, ndërkohë që deri tani nuk është gjobitur asnjë forcë politike. Në 2 muaj fushat vaksinimi nuk janë shënuar probleme tek personat që kanë marrë dozat e Pfizer dhe AstraZeneca-n. Ne kemi një survejans të mirë që edhe temperaturën dhe reaksionet e lehta anësore i evidentojnë, kështu që çdo gjë jemi në kujdes. Por nuk kemi parë asgjë dhe nuk ka pasur asnjë problem në vendin tonë. Nga Shkodra ku vijon vaksinimi mësuesve me AstraZeneca-n, kryeministri Rama dhe ministri e Shëndetësisë thanë se së shpejti pritet të nisë vaksinimi për të përfshirë edhe grup moshat mbi 60 vjeç. Besoj që do kemi më në fund lajme të tjera të mira dhe do të kemi në disponim një sasi të konsiderueshme vaksinash për të ushtrirë shumë fort për te këtyre kategorive, për të marrë mbar gjithë kategorinë e moshave mbi 60 dhe pastaj për të vazhduar dhe 9-60. Kryeministri Rama akuzoi opozitën për shkelje të rregullave anti-Covid gjatë aktiviteteve elektorale, edhe pse deri tani nuk është vendosur asnjë gjop ndaj subjekteve politike. Jan partitë e KÇK-s që dalin bashkë me dhëndrin përpara dhe gjoja spontanisht mblidhen ca dasmorë me flamuj e me dygishta dhe me ulërima edhe krijojnë një vatër potenciale infektimi mund mes të qytetit. Këto janë gjëra që duhen shmangur. Më të ndëshkuarit edhe në këtë rast janë qytetarët, të cilët për mos zbatim të masave anti-Covid gjobiten me 3.000 lekë të rinj. Bizneset, operatorët e linjave urbane dhe aq më pak partitë politike nuk figurojnë në fletët e gjobave të policisë. Trendi uljes së prapjes së COVID-19 është ruajtur edhe përgjatë 24 orëve të fundit. Ministria e Shëndetësisë njofton se nga 2994 testime rezultuan pozitiv 590 qytetarë, ndërsa kanë humbur jetën 14 persona të moshave nga 57 deri në 84 vjeç. Në spitalet COVID vijojnë të marrin trajtim 403 pacient, 31 në terapi intensive, nga cilët 14 intubuar. Nga nisja e epidemisë rezultojnë pozitiv me COVID-19 pothuajse 120.000 qytetarë, ndërsa aktiv mbeten 34.158 persona, në total kanë humbur jetën 2016 qytetarë. Aktet normative të qeverisë që japin rrugë blerjes dhe përdorimit vaksinave ruse dhe kineze morën dritën një jeshile nga Komisioni Parlamentar i Ligjeve. A2CNN kontaktoi me selit diplomatike përkatëse, ku ambasada kineze u shpreh gatshme për ndihmë. Ndryshe nga se ka ndodhur më parë, e njëjta gatishmëri nuk u pa nga ambasada ruse. Komisioni Parlamentar i Ligjeve miratoi pa debate dy aktet normative që autorizojnë qeverinë të zhvillojë negociata për blerjen e vaksinave ruse dhe kineze, si edhe për dorimin e tyre në popullat. Shteni, kush është pro? Kundër s'ka asnjë abstenim. Miratohet akti normativ numër. A2CNN kontaktoi me seli diplomatike të Federatës Ruse dhe Republikës Popullore të Kinës mbi negociatat e mundshme për blerjen e vaksinave. Ambasada kineze u shpreh gatshme për ndërmjetësim. Hyrja e vaksinës kineze në Shqipëri ka të bëjë me një sër problemesh teknike. Në qoftë se pala shqiptare ka interes për vaksinën kineze, mund të kontaktoj direkt me kompanitë përkatëse kineze. Ambasada kineze është gatshme të jap asistencë të nevojshme. E njëta gatishmëri nuk reflektohet më nga ambasada ruse, e cila e pyetur nga 2CNN nëse po ndërmjetëson për të ndihmuar Tiranën, mohoi prerazi. Jo. Ambasada ruse në Tiranë nuk disponon asnjë informacion për sa i përket negociatave midis qeverisë shqiptare dhe asaj ruse. Në të njëjtën kohë, do të dëshironim të theksojmë se negociatat mund të zhvillohen vetëm përmes fondit të rus të investimeve direkte, sepse ambasadat në këtë rast nuk janë pal kontraktuese. Më herët ambasada ruse kishte shprehur gatishmërinë të ndihmonte në këtë ndërmjetësim, por reagimi i kryeministrit Rama, që i quajti ofenduese ofertën e ardhur në media sociale, duke se ka sjell edhe këtë tërheqje të përfaqësuesve të Moskës në Shqipëri. Agjencia Europiane e Barnave i jep dritën jeshile vaksinës së Oxford dhe AstraZeneca-s, duke e cilësuar atë si të sigurt dhe të efektshme, edhe pse nuk përjashton plotësisht mundësinë që vaksinat lidhet me rastet e çrregullimit të gjakut, EMA shprehet e bindur se përfitimet nga marrja e saj i tejkalon rreziqet.
Agjencia Europiane e Barnave i jep dritën jeshile vaksinës së Oxford dhe AstraZeneca-s. Pas një rivlerësimi të të dhënave rregullatori i BE-s, arriti në përfundimin se vaksina është e sigurt dhe efektshme dhe se përfitimet i tejkalojnë rreziqet. EMA tha se vaksina nuk lidhej me rrezik të shtuar të mpiksjes së gjakut, por shtoi se do të vijojë të studiojë mundësinë për një lidhje të tillë. Our expert committee on Komiteti ynë i ekspertëve për sigurinë e vaksinës ka arritur në një përfundim lidhur me rastet e mpikjes së gjakut tek persona të vaksinuar me vaksinën AstraZeneca. Komiteti ka arritur në një konkluzion të qartë. Kjo është një vaksinë e sigurt dhe efektshme. Përfitimet e saj në mbrojtjen e qytetarëve nga hospitalizimi dhe infektimi i rënë nga COVID-19 i tejkalon rreziqet e mundshme. Komiteti i ekspertëve arriti gjithashtu në përfundimin se kjo vaksin nuk lidhet me rritje të rrezikut të përgjithshëm për evente trombotike apo mpiksje gjaku. Megjithatë, EMA pranoi se pas shqyrtimit të kujdesshëm të atyre që i quajti raste të ralla por të rënda të çrregullimit të gjakut, nuk mund të përjashtohet plotësisht një lidhje mes këtyre episodeve dhe vaksinës. Një situatë e tillë nuk është e papritur kur vaksinohen miliona njerëz. Miliona njerëz po vaksinohen dhe mirë apo sojnë pikse gjaku çdo vit. Agjencia rekomandon që të rritet ndërgjegjësimi lidhur me këto rreziqe të mundshme duke u siguruar që ato të përfshihen në informacionet lidhur me produktin. Hetime të mëtejshme do të zhvillohen për të mësuar më shumë mbi rastet. EMA u bën thirrje shteteve anëtare që kanë pezulluar vaksinën të rinisin ta përdorin atë. 13 vende të bllokut morën një vendim të tillë duke nxitur shqetësimet për ngadalësim të fushatës së imunizimit dhe përkeqësim të pandemisë. Në linjë me Endin Evropian Regulator të Barnave është edhe Organizata Botërore e Shëndetësisë. Ajo rekomandon në shtetet që të vazhdojnë me përdorimin e vaksinës AstraZeneca. Përfitimet janë më të mëdha se efektet anësore, thonë ekspertët, teksa ngren shqetësimin se pezullimet ulin besueshmërinë tek vaksinat. Organizata Botërore e Shëndetësisë mbështet që benefitet nga vaksina anti-Covid e AstraZeneca janë më të mëdha se efektet anësore. Gjithashtu është rekomanduar që shtetet të vazhdojnë me përdorimin e dozave. OBSHE-ja aprovoi vaksinën e zhvilluar nga Oxfordi dhe AstraZeneca për përdorim emergjent muajin e kaluar, duke u mundësuar vendeve të varfra dhe atyre në zhvillim qasjen në produktin tepër të lirë. Përdorimi i vaksinës i tejkalon rreziqet. E dim që vaksinat që janë në përdorim janë të sigurta dhe efikase, prandaj është e rëndësishme që individët ta marrin dozën e tyre kur të vijë rada. Këshillojmë njerëzit që të vazhdojnë ta marrin këtë vaksinë. Aktualisht virusi ka një shans më të madh që t'ju dëmtojë më shumë se rreziqet e pakta që lidhen me këtë vaksinë. Eksperti i programit të emergjencave i OBSHE-s këshilloi vendet e botës që të tregojnë shumë kujdes dhe të mos dëmtojnë besueshmërinë mbi vaksinat, pasi mund të kthehet në një problem serioz. Rivlerësimi i produktit të AstraZeneca nga Organizata Botërore e Shëndetësisë erdhi pasi një sër shtetesh europiane pezulluan përdorimin e dozave si shkak i shqetësimeve të ngritura lidhur me mpiksjen e gjakut. Pezullimi i vaksinës së AstraZeneca do të përkeqësojë edhe më shumë pandeminë, paralajmëron virologu gjerman Christian Drosten. Sipas këtij varianti britanik, i cili është më vdekjeprurës se origjinali, do të vështirësojë tej masë situatën pas periudhës së Pashkëve. Një paralajmërim i zymt vjen nga Gjermania. Virologu i njohur gjerman Christian Drosten thotë se varianti britanik i koronavirusit është më infektues dhe vdekjeprurës. Dhe nga dalësimi fushatës së vaksinimit pas pezullimit të vaksinës AstraZeneca-s, do të vështirësoj shumë situatën, veçanërisht pas periudhës së Pashkëve. Eksperti i shëndetësisë shpreh keqardhje për zhvillimet e fundit që sollën pezullimin e vaksinës. Rastet e trombozave sipas tij duhen marrë me seriozitet e duhen verifikuar, por nevoja për vaksinën në shtetet e mëdha, ndërsa po përballen me valën e tretë të pandemisë. Varianti B1.1.7 të Drosten po bëhet gjithnjë më dominues, duke e kërcënuar të përkeqësoj krizën shëndetësore. Pak pas Pashkëve do të përjetojmë një situatë të ngjashme si ajo gjatë Krishtlindjeve. Të hënën Instituti Gjerman Paul Ehrlich rekomandojnë ndërprerjen e vaksinimit me AstraZeneca pas verifikimit të 8 rasteve të mpiksjes së gjakut tek persona të vaksinuar. Virologu mendon se shpeshtimi i rasteve mund të jetë një problem statistikor. Problemet janë shfaqur kryesisht tek gratë, por sipas ekspertit, është ditur se ato janë më të rrezikuara nga tromboza. Drosten citon disa studime mbi variantin britanik, të cilat sugjerojnë se ai është jo vetëm më infektues, por edhe më i rrezikshëm.
Rinfektimet nga COVID-19 janë shumë të ralla, por më të shpeshta tek personat mbi 65 vjeç. Zbulimi është bërë nga një studim i Departamentit Danez të sëmundjeve infektuese, i cili është publikuar në revistën e njohur shkencore The Lancet. Sipas shkencëtarëve, shumica e atyre që kanë kaluar koronavirusin kanë krijuar një mbrojtje për të paktën 6 muaj. Studimi është përqendruar në rastet e reinfektimit të një kampioni prej 4 milion personash në valën e dytë të pandemisë nga shtatori deri në dhjetor dhe shifrat janë ballafaquar me ato të valës parë. Është zbuluar se të rinjt kanë një mbrojtje deri në 80%, ndërsa të moshuarit vetëm 47%. Bashkimi Evropian nga ana tjetër kërcënon Britaninë me ndalim të eksportit të vaksinave që prodhohen në vendet anëtare, nëse Londra nuk përshpejton dorëzimin e dozave. Presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, bëri thirrje për më shumë reciprocitet, ndërsa bota përballet me krizën e shekullit. Pandemia koronavirus po vendos në provë marrëdhënien mes Bashkimit Evropian dhe Britanisë së Madhe. Brukseli kërcënoi me ndalim të eksportit të vaksinave anti-Covid, ndërsa qeveria e Londrës po i mban dozat për qytetarët e saj. Kjo vonesë në dërgimin e vaksinave mund të rrezikoj planet për të rinisur udhëtimet këtë verë me valën e tretë të koronavirusit, që po detyron shumë vende të BE-s që ta shpërsojnë kufizimet. We are in the crisis of the century. Jemi në krizën e shekullit dhe nuk po përjashtoj asgjë për momentin, pasi duhet të sigurohemi që europianët të vaksinohen sa më shpejt që të jetë mundur. Jetët njerëzore, lirit civile dhe prosperiteti i ekonomisë son vare në të, në shpejtësinë e vaksinimit për të ecur përpara. Ajo kërkoi më shumë reciprocitet nga vendet që janë prodhuese të vaksinave dhe sulmoi Britaninë për mungesën e dorëzimit të dozave të AstraZeneca. Leyen paralajmëroi masa kufizuese të tjera mbi eksportin e vaksinave nëse situata nuk ndryshon. Konkretisht, BE mund të ndaloj dërgimin e dozave të Pfizer dhe BioNTech në Britani, të cilat prodhohen në Belgjikë dhe Gjermani. Një reagimi i drejt për drejt lidhur me këtë çështje nuk ka ardhur ende nga qeveria e Londrës. Italia përkujton qytetarët e saj që humbën jetën nga COVID-19 tek sa shënon ditën e zisë kombëtare në homazh të viktimave. Spanjollët po ankohen për standardet të dyfishta nga vetë qeveria e tyre, tek sa turistët gjerman unë kanë pushtuar plazhet, ndërsa Franca duket se nuk po e shmang dot një izolim të tretë. Italia shënoi ditën e përkujtimit dhe të zisë kombëtare në nder të mbi 100.000 personave që humbën jetën gjatë 13 muajve të pandemisë koronavirus. Kryeministri Mario Draghi vizitoi epiqendrën e përhapjes së COVID-19, qytetin e Bergamos, ku vendosi kurora me lule në Vareza, më pas mori pjesë në një ceremoni tjetër, ku mbolli një pemë në parkun lokal të Bergamos, në shenjë homazhi për viktimat e shkaktuara nga pandemia. Kjo është një ditë e mbushur me trishtim, por edhe me shpresë dhe dëshiroj që çdo kush të më ndjej afër në këtë periudhë. Tutti voi mi sentiste vicino. Spanjollët ndërkohë po ankohen për standardet e dyfishta që po përdoren nga vetë qeveria e tyre. Turistët gjerman po pushtojnë zonat bregdetare, duke përfituar nga moti i ngrohtë për të marrë rreze. Dhjetra mijëra të tjerë po planifikojnë që të ndjekin të njëjtën praktik për festën e Pashkëve, edhe pse qeveria e Berlinit këshillon që të mos udhëtohet, përveç në rastet e domosdoshme. Në Spanjë nuk mund të lëvizim mes rajoneve, por çdo i huaj mund të vijë dhe të përhapë virusin. Në Francë pritet një ashpërsim i kufizimeve pasi numri i rasteve të reja me COVID-19 vijnë të jetë në rritje. Skenaret të ndryshme janë në qarkullim, por duket se një izolim i tretë po bëhet i pashmangshëm, të paktën për Parisin. Njerëzit po presin një izolim të ri. Ne e ndiejm këtë nga gjendja e tyre. Qytetarët janë të lodhur, por nuk ngrejnë pyetje, thjesht presin. Është e pashmangshme, por nuk mendoj se ka një lloj revolte. Është më shumë të presim dhe ta kalojmë atë. Franca po raporton ditët më të vështira në pandeminë koronavirus. Në 24 orët e fundit u regjistruan 38.000 raste të reja, me një total prej 4.1 milion të infektuarish. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të prekin shpejt pikun e rasteve me COVID-19. Deklarata vjen nga ekspertët e shëndetësisë, që paralajmërojnë liderët e shteteve që të mos zbusin kufizimet apo të heqin detyrimin për mbajtjen e maskave. Mendoj se do të kemi një rritje të numrit të infeksioneve ditore, tha doktoresha Leana Wen për CNN. Ajo shtoi se vaksinimi i të moshuarve dhe grupeve të riskut
ka ndihmuar sistemin shëndetësor në këtë periudhë të vështirë. SBA është vendi më i prekur i botës nga pandemia koronavirus dhe ka raportuar 29 milion të infektuar dhe 538 mijë viktima. Një projeksion i Universitetit të Washingtonit parashikon se deri më një korik 596 mijë amerikan do të kenë humbur jetën nga COVID-19. Premtimi më i zakonshëm që bëhet sa herë që ka fushat zgjedhjes në Shqipëri, që prej 30 vitesh është uji 24 orë, aq shpesh dhe aq jo konkret duket ky premtim, saqë është ndryuar në metaforë për të thënë se premtimet janë shpesh herë të paralizueshme. Dhe sot kryeministri Rama prezantoi pikërisht programin e Partisë Socialiste për Energjinë. Synimi i kryesor i këtij programi është furnizimi 24 orë me ujë të pishëm i të gjitha zonave urbane në vend në fund të mandatit të tretë. Nevojën masive. Gjatë prezantimit të programit për energjinë, kryeministri Edi Rama e cilësoi sfidën e ujit si një betejë që po fitohet, por kërkoi më shumë kohë për ta çuar atë deri në fund. 100% ujë të pishëm, 24 orë në zonat urbane të 61 bashkive të vendit dhe uji i pishëm nuk do të jetë më temë fushatash elektorale. Për sa i përket energjisë, nuk ishte një premtim të ri. Por kryeministri zgjodhi që ta krahasoj programin e tij me kundërshtarët, duke marrë si pikë referimi heqjen e afrofeve. U zhdukën shumë të këqija të atij sistemi që ishte i tërë një afrofe, qeverisje, të atyre që sot pretendojnë të rikthehen. Dhe të rikthehen duke propozuar gjëra që mezi i hoqëm nga sistemi. Mezi i hoqëm nga sistemi. I kanë program. Duke pranuar gabimet dhe të metat e qeverisjes, Rama hoqi petkun e kryeministrit e i foli shqiptarve edhe si prind. Dua që Shqipëria të jetë armja e fëmijëve tuaj më të vegjël. Unë dua që Shqipëria të jetë armja jone e përbashkët dhe Shqipëria të jetë shtëpia ku çdo fëmijë i kësaj republike të ndjehet krenar. Dhe të mos doj të largohet prej saj. Të pranishëm në prezantimin e programit ishin dhe kreu i OSHE-s Ardian Çela dhe drejtori i Kesh Benet Beci, të cilët bën një përmbledhje të punëve të qeverisë në aspektin e energjisë. Procesi i ndërtimit nga tërmeti 26 nëntorit të vitit 2019 vijon të jetë i ngadalt. Në total përballë nevojave prej 1 miliard eurosh deri më tani nga nisja e këtij programi, nga buxheti i shtetit janë përdorur vetëm 134 milion euro. Vetëm gjatë muajit janar, nga 800 milion lek shpenzimet planifikuara për këtë proces, u përdorën vetëm 6 milion lek. Rindërtimi i vendit pas tërmetit të 26 nëntorit 2019 po ecën me një hap të ngadalt, edhe më të ulët nga planifikimi buxhetor i qeverisë. Në nisje të vitit, gjatë gjithë muajit janar, nga 800 milion lek shpenzimet e planifikuara për këtë program, u përdorën vetëm 6 milion lek. Pra vetëm 28 mijë euro të përdorura, më pak se çfarë kursen çdo muaj kuvendi në paga nga largimi i deputetëve të opozitës. Kjo ecuri e dobët ndjek atë të vitit të kaluar, ku nga 32 miliard lek të planifikuara u shfrytëzua thuajse vetëm gjysma e fondit, apo 16.5 miliard lek. Në total, përballë nevojave për mbi 1 miliard euro që prej nisjes së programit të rindërtimit për rikonstruksionin e banesave, pallateve, shkollave dhe qendrave shëndetësore, nga buxheti i shtetit janë përdorur 134 milion euro. Kjo shifër është e barazvlefshme me 3 muaj paga të administratës shtetërore pa siguracione, apo sikur çdo banor i Shqipërisë të jepte nga 47 euro. Më herët qeveria është shprehur e kënaqur me ritmin e rindërtimit dhe krenare për faktin se po ndërton me fondet e veta, edhe pse ka shtyrë disa herë afatet për rivendosjen e banesave të prekurve. Fillimisht nga dhjetori 2020, në pranverën e këtij viti, e tashmë për te i vjeshtës, këto vonesa sipas qeverisë kanë ardhur për shkak të paraprgatitjeve në teren dhe procedurës së tenderimeve. Do të kalojmë në Kosovë, aty ku kreu i PTK-s Enver Hoxhaj tha se nuk do të votojnë për kandidaturën e Vjosa Osmanit si presidente, pasi e cilëson atë si figurë përqarse. Ndërsa Lumir Abdigjiku i LDK-s pohoi se një vendim lidhur me çështjen do të merrej gjatë fundjavës. Vjosa Osmani është figurë përqarse. Me këto fjale ka motivuar qëndrimin e tij kundër kandidaturës së Osmanit si presidente, ushtruesi i detyrës sekretarit të PDK-s Enver Hoxhaj. Qëndrimi ynë është i qartë, nuk e mbështesim kandidaturën e saj, tha Hoxhaj ditën e njëjtë. Qëndrimi i Partisë Demokratike të Kosovës
është super i qartë, ne nuk e mbështesim kandidaturën e saj, nuk votojmë për të, nuk marrim pjesë në votim, a qëndron apo nuk qëndron në sallë nuk ka kurrë vlerë. Vlera është a merr pjesë apo nuk merr pjesë në votim, dhe qëndrimi jonë është kandidatura e zonës Osmani është papranueshme, me që ka qenë figurë më shumë polarizuese. Ushtruesja e detyrës së presidentit Vjosa Osmani, e cila garoi në një listë përbashkët me vetvendosje në 14 shkurt, siguroi mbi 300.000 vota, më shumë se çdo kandidat tjetër. Që një person të zgjidhet president i Kosovës sipas kushtetutës, në dy raundet e para të votimit duhet të siguroj 2/3 të votave të kuvendit me 120 deputet, ndërkaq në raundin e tretë president të zgjidhet ai që merr shumicën e thjeshtë prej 61 deputetësh, por në votim duhet të marrin pjesë të paktën 80 deputet. Nëse edhe raundi i tretë dështon, vendi shkon në zgjidhje të jashtëzakonshme, të cilat duhet të mbahen brenda 45 ditësh. Deri më tani për votimin e Osmanit janë deklaruar komunitete jo serbe, ndërka që Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës ka thënë se i takon lëvizjes vetvendosje dhe Vjosa Osmanit që të sigurojnë votat për president, ndërka që kryetari LDK-s Lumir Abdixhiku tha se një vendim për presidentin do të merret në fundjavë kur të mblidhet kryesia e partisë. Partia e kryeministrit holandez Mark Rutte fitoi shumicën e vendeve në zgjedhjet parlamentare sipas rezultatit përfundimtar. Kjo i jep atij një mandat për të formuar një koalicion qeverisës së ri, të udhëhequr nga Partia Qytetare për Liri dhe Demokraci VVD. Ky do të jetë edhe mandati i katërt i Rutte si kryeministër i Holandës. Qeveria e fundit e tij u dorëhoqi në janar pas skandalit për mashtrim me ndihma sociale për fëmijët. Këto zgjedhje janë parë si një referendum ndaj ekzekutivit të Rutte lidhur me menaxhimin e pandemisë koronavirus. Kryeministri u shpreh i kënaqur me rezultatin, të cilin e konsideroi një vot besim nga qytetarët. Pavarësisht pandemisë, pjesëmarrja në zgjedhje ishte shumë e lartë në nivelin 82.6%. Kalim të sporti, UEFA ka parlamentuar se ndeshja e 28 marsit në përmjet Shqipërisë dhe Anglisë rizikon të mos luhet në arenën kombëtare. Shkak është bërë zënja e hapsirave nga operatorët e biznesit që cënojnë standardet e sigurisë së stadiumit. Shqipëria rizikon organizimin e ndeshjes më të madhe drejt Katar 2022 përballë Anglisë. Arsyeja lidhet me cënimin e standardeve të sigurisë të kërkuara për zhvillimin e takimeve ndërkombëtare. Zgjerimi pa kontrolluar i bizneseve në arenën kombëtare vendos seriozisht në dyshim zhvillimin e ndeshjes së parë kualifikuese që Shqipëria do të luajë në shtëpi përballë Anglisë. UEFA i ka dërguar një letër zyrtare Federatës Shqiptare të Futbollit në të cilën e paralajmëron se nëse situata nuk vihet nën kontroll, atëherë sfida e datës 28 mars do të jetë e pamundur që të luhet në Tiranë. I menjëhershëm ka qenë reagimi i Federatës që i ka dërguar një shkresë inspektoriatit kombëtar të mbrojtjes së territorit, inspektoriatit urbanistik vendor në Bashkinë e Tiranës, Kryebashkiaku Erjon Veliaj dhe Kryeministrit Edi Rama për lirimin e hapësirave në perimetrin e sigurisë së impiantit. Problematika më e madhe lidhet me tribunën qendrore, pjesën e bizneseve të instaluara në tribunën Karshi, por edhe në tribunën jugore, hyrja e së cilës është në zonën e liçenit artificial. Sipas federatës, edhe pse biznesi është një pjesë shumë e rëndësishme e stadiumit më të madh në vend, avancimi i operatorëve që kanë ngritur struktura permanente hekuri dhe betoni në trotuaret e arenës kombëtare cënon seriozisht standardet e sigurisë, jo vetëm për organizimin e ndeshjeve ndërkombëtare, por edhe të çdo eventi tjetër. Përshëndetje, rikthehemi edhe një herë me Ditarin orës 19 në Radio CNN kundër zhvillimeve kryesore të ditës. Agjencia Europiane e Barnave jep dritën jeshile vaksinës së Oxford dhe AstraZeneca-s duke cilësuar si të sigurt dhe të efektshme, edhe pse nuk përjashton plotësisht mundësinë që vaksinat lidhet me rastet e çrregullimit të gjakut, EMA shprehet e bindur se përfitimet nga marrja e saj i tejkalojnë rreziqet. Kandidati i Partisë Demokratike Oert Bylykbashi akuzon kryeministin Rama për përfshirjen e personave me precedent penal në listat e kandidatëve. Ai thotë se Durrësi kërkon ndryshim dhe jo vetëm rotacion. Numri i vaksinave që vijnë në vendin tonë është i pakët, por kryeministri është optimist, duke premtuar nisjen e një fushate masive vaksinimi. Radhën e kanë moshat mbi 60 vjeç, deklaroi kreu i qeverisë nga Shkodra, ndërsa syt janë kthyer edhe nga vaksina kineze dhe ajo ruse.
Procesi rindërtimit rezulton të jetë i ngadalshëm. Gjatë muajit janar, nga 800 milion lek shpenzimet planifikuara për këtë program, u përdorën vetëm 6 milion lek. Pra vetëm 48.000 euro të përdorur në një muaj, përballë nevojave prej mbi 1 miliard euro. Ekzekutori i Bears Office ka treguar përpara hetuesve se identitetin e objektivit e mësoi përmes një foto të pasaportës së tij. Kjo dëshmi ngre të tjera dyshime mbi ngjarjen dhe mënyrën se si ka vepruar grupi kriminal. PTK nuk e mbështet kandidaturën e Vjosa Osmanit si presidente, pasi e cilëson atë si figurë përçarëse, ndërsa kreu i LDK-s, Lumir Abdigjigu, ojës do të merrnin një vendim gjatë fundjavës. Ndeshja mes Shqipërisë dhe Anglisë në 28 mars rrezikohet luhet në arenën kombëtare, UEFA paralajmëroi federatën të marrë masa për lirimin e hapësirave, pasi janë cënuar standardet e sigurisë për një ndeshje ndërkombëtare. Uerd Bilukbashi i Partisë Demokratike shikon vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të shkurtuar listën e kandidatëve të opozitës si një përpjekje të mazhurancës për ta dëmtuar atë. Si kandidat në Durrës ai tregon se qyteti bregdetar kërkon ndryshim, jo vetëm rotacion. Përfaqësuesi i Partisë Demokratike në Këshillin Politik Uerd Bilukbashi e cilëson si të palishëm vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të shkurtuar listat e koalicionit të opozitës. Sipas tij, kjo vendimarrje përmbush një synim të Partisë Socialiste në dëm të opozitës. Vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili ka një në palishmërinë e vet ka një motivacion politik i cili shkon në të njëjtën vazht, pra qëndrimi që Partia Socialiste ka mbajtur është ajo si të pengohet koalicioni sa më i madh i partive opozitare. Antari kryesisë së Partisë Demokratike i më shumë faktit se në fletën e votimit kandidatët për deputet duhet të përfaqësohen me emra. Nëse hapëm listat, kaq sa janë hapur, zgjedhësit duhet të kenë të plotë të drejtën për të përzgjedhur kandidatin dhe jo t'i fshehim kandidatët pas numrash. Partia Socialiste i ka mbushur radhën e saj me figura të cilët vinë apo mbështeten nga bota e krimit. Dhe është komode për Edi Ramën që t'i fsheh pas numrave. Si njeriu që negocioi për demokratët ligjin e dekriminalizimit, Bylukbashi pohon se partia e tij vijon t'i shëndroj kauzës. Lista e qarkut Durrës e Edi Ramës është simboli se si krimi ka futur ushtarët e vet në lista dhe me këta ushtarë tentohet i bëhet përsëri presion administratës dhe zgjedhësve, ashtu siç e provoi dosja 339 për zgjedhjet e vitit 2017. Në listën e Partisë Demokratike për Durrësin, Uerd Bilukbashi është me siguri një nga kandidatët me më shumë peshë në garë, ndaj dhe nuk heziton me parashikimin. Është një betejë që vërtet do të jetë e fortë, por do të jetë dhe pika që do të tregojë, pika e kësaj do të tregojë që qeverisja e Edi Ramës është mbyllur. Qytetarët e Durrësit nuk pranojnë më modelin e qeverisë së Edi Ramës dhe kërkojnë realisht ndryshim, jo vetëm rotacion. Ditën e ndjeshme pati ngjarje që na riktheu edhe një herë në vëmendje kodin zgjedhor të miratuar me aq rrëmuj me spalve. Konkretisht dje KQZ pas dy kërkesave të drejta të PD-s për të reduktuar listën me shumë kandidat në fund e miratoi, por duke e krahasitur këtë listë. Për të interpretuar numrin e saktë të emrave të kandidatëve në listë, kemi të ftuar ekspertin e çështjeve zgjedhore dhe ish kryetarin e KQZ zotin Kristaq Kume. Zoti Kume, mirë se erdhët në studion e Adysit. Atëre, si shteksuam, zoti Kume, ditën e djeshme, KQZ miratoi pas dy herësh kërkesën ndaj PD-s për të reduktuar listën. E miratoi listën, por këtë radhë e krahasiti atë. Ne kishim ftuar dhe sekretarin për çështjet zgjedhore të Partisë Demokratike në studio ditën e djeshme, zotin Ivi Kaso, i cili deklaroi se ne do ta ankimojmë këtë vendim, pasi sipas tij ligji thotë që ka një limit për numrin e kandidatëve, por nuk ka një tavan. Do të deshëm mendimin tuaj pra për ta shpjeguar edhe më qartë pra këtë gjë. Së pari, vendimin e marrë për krahasitjen e listës unë nuk e shoh të logjikshëm, sepse për mendimin tim e drejta e komisionerit është ose për ta miratuar ose për ta kthyer listën, dhe jo për ta korrigjuar. Pra nuk ka tagër. Sipas vlerësimit tim, po duhet ja kthente. Pra Partisë Demokratike ose të mos ta regjistronte. Thoshe kjo nuk i plotëson kushtet për të vazhduar më teje. Kurse sa i takon problemit për të cilin është ngritur gjithë ky diskutim, mendoj se nuk është e vështirë të kuptohet
pasi e lexon dispozitën për kacen në kodin zgjedhor, në të cilin thuhet se subjekti politik, pra partia politike, duhet të paraqesë një listë me kandidat në njësinë zgjedhore për kacë, e cila duhet të ketë një numër kandidatësh jo më të vogël se sa numri i mandateve të zonës, shtuar 2. Dhe gjithmonë, numri që del duhet të korrektohet në qoftë se ka nevojë për të plotpjestuar me 3. Që do të thotë, në qarkun e Tiranës, minimumi i kandidatëve që duhet të paraqiste një subjekt zgjedhor në përputhje me këtë kërkesë të ligjit është 39. 36 plus 2, dhe që protestohet me 3, do të shtosh dhe një, dhe 39. Dhe gjithsejt, në të gjithë vëndin, lista e kandidatëve duhet jetë 177 emra, në qoftë se subjektet zgjedhore respektojnë atë që ka ligji ju jep të drejt minimumin. E kuptoj. Që do të thotë se mund të ketë midis subjektet zgjedhore, midis partive, që të shpijen në komision qendror të zgjedhjeve, lista me kandidatë edhe më shumë se sa ky numër minimal. Mund ta bëjmë më të thjeshtë për ata që na ndjekin me qarqe që kanë më pak numra. Për qarkun e Kuksit që ka 5 deputet, si procedohet? Për qarkun e Durrësit, e Kuksit. Më fal, të Kuksit. Të Kuksit. Jan 5 deputet shtuar 2, thotë ligji, minimumi bëjnë 7. 7. Duhet shtuar dhe 2 të tjerë, dhe 9. Pra minimum i kandidatëve, numri i kandidatëve në listën e këtij qarku është 9. Edhe një herë thash, kodi nuk i kufizon të drejtë partive politike për të patur edhe më shumë se 9. Por në qoftë se do kemi më shumë se 9, duhet të ketë pastaj 12, sepse duhet të jetë numri plotpjestuar me 3. Me 3. Ndërkohë, duke patur parasysh një moment tjetër, fakti që ne kësaj radhe do të votojmë me listat hapura. Në qoftë se zgjedhësi do të përballet ose dhe administratori do të përballet me faktin që subjekte të ndryshme kanë numër të ndryshëm kandidatësh, do të ishte shumë e vështirë pastaj sistemimi i gjithë këtij informacioni në mënyrë të qartë dhe të lehtë për t'u administruar nga zgjedhësit në fletën e votimit. Ndaj unë mendoj se do të ishte shumë e udhës dhe në funksion të mirë administrimit të procesit që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, regulatori, të mund të merrte një vendim që do të detyronte si i tillë subjektet politike, partitë politike që të zbatonin në listën e kandidatëve që ato do të paraqesin për zgjedhje minimumin e asaj që ka i lejon ligji, që do të thotë për Tiranën jo më shumë se 39, për Kuksin sa e bëm llogarinë, apo por në Dibër për Dibër 3 deputet, për Dibër do të ketë 6 deputet. Dhe kjo nuk është bërë pa qëllim. Kur është diskutuar kjo zgjedhje, në radhë të parë argumenti kryesor ka qenë që të ruhet balanca gjinore. Por përveç kësaj, të shmangej në maksimumin e mundshëm edhe situata kur mund të ndodheshim për para të papriturave në qoftë se do të zbatoj kjo kërkes, ashtu si që ka vendosur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pra vetë minimumi. Marim një rast hipotetik, rast në qarkun e Dibrës, që si pas asaj që ka kërkohet sot nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, subjektet politike se cilë do të garoj vetë me 3 kandidatë. Supozojmë se një subjekt politik fiton 2 mandate. Dhe me këto 2 mandate të fituara, së bashku me mandatet e tjera të fituara në gjithë territorin e vendit, ai bën 71 mandate, pra është mazhoranës dhe formon qeverin. Dhe pas sa kohëve ai humbet këto 2 mandate. Për një arsye, për shembull, vdesin të dy këta kandidat, nuk janë më këta 2 deputet. Ndodhin përpara kushtit situatës kur vendi kalon në zgjedhje të parakohshme vetëm për këtë arsye. Ndërkohë në qoftë se do të ruhet ajo që ka është vendosur në kodin zgjedhor, pra minimumi, jo më pak se sa kaq, shtuar 2 dhe plotpjestuar me 1, do të kishte mundësi subjekti zgjedhor të zvendësonte këto. Ndaj dhe është në minimumi.
Unë nuk e kuptoj pse dhe cila është arsyeja që është vepruar në këtë mënyrë, por kuptoj shumë mirë fakti se jemi përpara situatës kur ai që nuk është dakord, subjekti politik që nuk është dakord me këtë zgjidhje të Komisionit Qendror të Zgjidhjeve, do ta ankojë patjetër çështjen. Dhe do të që ankojë. Absolutisht pro që do ta ankojë. Patjetër dhe hyjm në këtë mënyrë në një proces gjykimi i cili do të na kërkojë të shpenzojmë energji të cilat nuk ja vlenin që të shpenzoheshin si të tilla për këtë gjë. Pra unë nuk gjej dot se cila është arsyeja pse është vepruar në këtë mënyrë. Për sa kohë që ligji e ka shumë të qartë gjën të shkruajtur. Nëse është kaq e thjeshtë zoti Kume, si ka mundësi që partitë të tjera nuk e gjetën këtë hapësirë ose si nuk arritën ta bënin si Partia Demokratike, por respektuan pikërisht ato numra, atë listë që kërkoi KQZ-ja. Këtë zë ta them duhet të pyet për vet. Asi tjetër nuk e bëri. Respektuan gjithë numrin që ta KQZ-ja. Po cilat janë këto partitë, ato 12 të tjera? Flasë për Partinë Socialiste, Lëvizjen Socialiste. A nuk e di këtë. Pra nuk e di se cila është arsyeja pse ka ndodhur kështu. Por di të them këtë gjë që kjo e bër kështu në mendimin tim, për mendimin, ashtu si e lexoi unë ligjin, apo. Është bër jo në përputhje me kërkesën e ligjit. Ligji e thotë edhe një herë, dhe ta mbyllim këtë argument. Ligji e thotë hapur fare, jo më pak se numri mandateve shtuar 2. Dhe kur thotë shtuar 2, shtohen 2. Dhe nuk mund të thuash shtuar 2, por mund të shtoj 0, mund të shtoj 1. Jo, shtuar 2. Gjithmonë dhe pastaj atë kërkon atë tjetrën. Numri që del rregulloj derisa ta bësh të plotësueshëm me 3 në minimum. Sot një nga përfaqësuesit e Partisë Demokratike, Oert Bylybashi, deklaroi se ky është një veprim palishëm dhe është një veprim që dëmton opozitën. Shiko, për sa kohë që opozita ka marrë vendim që të hyjë në garë në këtë mënyrë, pra të jo vetëm të respektoj kërkesën e ligjit për minimumin, po të shoj të shpjerë dhe më shumë se sa është minimumi dhe në djenin time, lisa saj është goxha më e madhe se sa minimum, ka arsye dhe veta politike pse dhe në kushtet e cila mund të spjegohet ndofta. Ndofta mund të spjegohet. Kjo ishte në fakt një pyetje që doja t'ju thoja tani. Ka ndonjë përfitim zgjedhor Partia Demokratike nëse shton kandidat në listë? Shikos, përfitimi ndofta mund të jetë i tillë. Për sa kohë që ne votojmë me një listë hapur, pra zgjedhësit kanë të drejtën të japin dhe votën preferenciale, gjë që kandidatët në listë janë të interesuar si të tillë që të marrin vota, dhe duke qenë të interesuar do shtyn njerëzit që të vend votojnë për ta, sa më shumë që të kesh në listë, aq më shumë ke njerëz të cilët bëjnë këtë proces, këtë shtyrje të qytetarëve të elektoratit për të votuar për ta. Të votosh për ta, edhe 5 vota, dhe 10 vota, dhe 20 vota, të cilat nuk i bëjnë asim fajde, në fund fare, i shërbejnë partisë. Mundet të shpjegohet në këtë mënyrë, por si shtash, për të mirë administruar, atë të drejtë ligjore që tashmëne kemi në kushtetut dhe të pasurda në kodin zgjedhor, që ka të bëjmë e mundësit e qytetarit për të dhënë vot para përqyse për kandidatët, naturisht është e nevojshme një ndërhyrje e Komision Qendror të Zgjedhjeve për ta rregulluar këtë procedurë për të mos patur flet votimi të cilat do ta vështirësonin, jo e pamundur, por do ta vështirësonin shumë administrimin e votës. Në qoftë se në të njëjtën njësi zgjedhore, një subjekt garon me 10 kandidat, subjekti tjetër me 15 kandidat dhe subjekti tjetër me 20 kandidat, supozojmë, do të ishte e domosdoshme që fleta e votimit të ndërtohej duke listuar emrat e kandidatëve që të mund të votonte kandidati, kurse kështu që kemi neve sot, informacioni që duhet përmbaj fleta e votimit dhe ky informacion me 12 subjekte zgjedhore që kemi të regjistruar tashmë, shtuar ty edhe një 6-7 të pavarur, ku se cili prej tyre pastaj do të kërkohet, si që edhe është kërkuar nga partitë opozitës, të ketë të listuar poshtë vetës tjerë, pro sigës si çdo subjekt ketë listuar emrat e kandidatëve. Është një pyetje do ta bëjmë më pas. Por mendo se si duhet ja mbylli, mendo se si duhet fleta e votimit në Tiranë me 500 e ca emra. Me 500 fillimisht si ju duk lista për koalicionet dhe partitë, të shtuar dhe koalicionet. Shiko, unë këtu shoh, edhe këtu shoh në vendimarrjen e sotme, bile sa më lart se sa kaq në vendimarrjen që kur janë regjistruar, shoh një shmangje nga kërkesa e ligjit. Në kushtetutën e Republikës thuhet se të drejtën për të paraqitur lista shumëmrore kandidatësh që do të thotë të drejtën për të marrë pjesë në zgjedhje e kanë vetëm partitë politike ose grupe qytetarësh. Pra,
kandidat të pavarur. Në ligjin zgjedhor është përmendur edhe termi koalicion. Në kuptimin që disa parti politike mund të bëhen bashk, të garojnë së bashku për një listë dhe me kushtin që të bien dakord në një marrëveshje midis tyre, që të gjithë të garojnë nën emri dhe nën sigle një partie, e partisë udhëhese të këtij koalicioni. Të bien dakord që ato të përfaqësohen në të gjithë marrëdhëniet me komisionin qendror të zgjedhjeve, me zgjedhësit, dhe në të gjithë procesin zgjedhor nëpërmjet një partie, partisë udhëhese, që do të thotë në listën e votimit nuk ka mundësi që të shkruhet për mua koalicioni kështu, por mund të shkruhet shumë mirë partia dhe në klapa pasaj plus ato me të cilët kjo parti garon së bashku me një listë të përbashkët. Kjo është e mundshme të bëhet dhe jo problematike për të bërë në aspektin e kërkesës ligjit. A ti mund të garosh me emrin si subjekt zgjedhor koalicion, se ka të koalicioni për aleancën, mund të garosh me këtë emër, të regjistrosh me këtë emër dhe të garosh me këtë emër vetëm në qoftë se je regjistruar në gjykatën erës Tiranë si parti politike me këtë emër. Dhe vetëm pas kësaja të mund të shkoje në komision qendror të zgjedhje për të regjistruar si subjekt zgjedhor. Kushtetuta dhe njerë dhe subjekti zgjedhor njef vetëm partit politike si garuese në një proces zgjedhor ose kandidat të pavarur dhe asnjë tjetër. Dhe çdo parti quhet e tillë në qoftë se ajo është regjistruar në komision në gjykatë ku natyrisht procesi i regjistrimit është ekuivalent me emrin e saj, me siglën, me vulën e kështu me radhë. Dhe jo të regjistrohet koalicion kur ky koalicion nuk është parti, po është i grupim partish. Duket e thjesht, pa shumë problem një gjë e tillë. Duket edhe si një si lëshim që majoranca, le ta themi kështu, ose administrata zgjedhore e ka bërë për të shuar diskutimet që mund të vinin nga partitë politike, nga garuesit për hir të atij problemit të madh që solli diskutimi i heqjes së koalicioneve me shumë lista zgjedhore. Por mbart me vete mundsinë për një problem që mund të jetë goxha i madh nesër. Të tipit nesër humsi mund të denoncoj të ankohet për procesin e votimit dhe ta quaj të pavlefshëm sepse fleta e votimit është ndërtuar në mënyrë të tillë, pra edhe gara është lejuar të bëhet në mënyrë të tillë që nuk është zbatuar ligji. Janë futur në garë koalicione, kur në garë duhet futen vetëm parti. Janë regjistruar në listën e votimit emra subjekte zgjedhore koalicion, kur ato nuk janë emër të parti, nuk është emër partie. Se mund të jetë emër partie, nuk ka rëndësi pasaj antarësia se cila është antarësi me njerëz apo antarësi me parti të tjera. Nuk ka rëndësi, po emri i regjistruar në gjykatë si i tillë. Dhe shumë mirë kjo mund të ta bëj, të kërkoj pavlefshmëri të gjithë procesit zgjedhor. Vetëm për një gjë kaq formale. Çdo gjë bën vaki këtu tek ne. Për të vazhduar edhe debatin për kërkesën a është e drejtë apo jo e Partisë Demokratike që kërkon në listë, pra një listë me emra dhe jo me numra. Është e vështirë, unë ja thash pak më përpara, është e vështirë që të ndërtohet një fletë votimi e tillë. Në fletën e votimit, për mendimin tim, ndërthimi i saj ose mënyra se si do të konceptohet fleta e votimit duhet të ketë si udhërfyesje disa kritere, ndër të cilat të rëndësishme të jetë e thjesht, lehtësisht e lezueshme, lehtësisht e administrueshme nga zgjedhësit, lehtësisht e administrueshme nga administrata zgjedhore. Dhe në kushtet kur ne sot tashmë e dim që kemi 12 parti që garojnë, secila me listën e tyre të vendosh emrat në një fletë votimi, do të thotë që fleta e votimit të ketë për Tiranë mbi 500 e ca emra, bile është kërkuar që krahas emrat të vijë dhe sigla e partive përkatëse, do të thotë një fletë votimi e cila të trëmbi kur e shikon, jo më të mund të japësh votën atje kudo dhe sido për të. S'kemi se të çpikim ne rrotën nga e para, këtë gjë e kanë bërë të tjerë dhe me sukses, e kanë bërë jo më larg se sa shqiptarët e tjerë që janë në Kosovë, që votojnë me të njëjtën mënyrë me lista në procesin zgjedhor, pra kanë sistem proporcional,
me lista të hapura dhe votoj me numra. Zgjedhësi e ndanë mendjen për para se të vejë në kuti në dhomën e fshehtë për të votuar se për cilën parti dhe cilin kandidat do ta japi votën e tij, dhe nuk pret apo që këtë vendim ta marrë aty pasi të lexojë emrat. Përveç që mundësia për këdo, i cili do që të konsultohet në momentin e fundit edhe për emrat, dhe në këtë rast nuk përjashtohet, sepse natyrisht në një fletë votimi në cilë janë bënë vetëm numra të kandidatëve, do të ketë edhe një blok me listat e kandidatëve të gjithë subjekteve politike që garojnë në atë njësi zgjedhore, dhe zgjedhësi mund të ta lexojë dhe ta administrojë atë. Dhe së fundi, unë do thosha se shumë e rëndësishme që zgjedhësi të pa tjetër, të mos ta lëri në momentin e fundit, dhe nuk është fleta e votimit e cila i jep ati ashtysën se për këtë do votoj, se ka sigël, se ka emër, apo se ka një kuti. Jo, atë vendim e merë më për parë dhe për mua, dhe unë do t'i ftoja zgjedhësit shqiptarë që vendimin ta marrin, jo duke u nisur nga partia dhe pastaj të gjejnë dhe kandidatët, të gjejnë kandidatin, të votojnë për kandidatin, dhe në këtë mënyrë ata do të kenë mundësi që dhe ajo që u tha se u bën emrin e tyre, po u çbë pasaj me rregullin që u ndërtua në kodin zgjedhor për mënyrën se si administrohet vota preferenciale, të mund të japi efekte në përbërjen e kuvendit të ri të ardhshëm. Zgjedhësi duke fiksuar se cilin kandidat do të votojë me votat e tij preferenciale, gjithmonë vetëm për ato subjekte zgjedhore që marrin një numër të caktuar, jo një mandat, me një mandat s'ke që bën fare, por më shumë se sa 2-3 mandate, për ato zona zgjedhore ku ka një numër të konsiderueshëm mandate si që janë Tirana, Durrësi, Vlora, Firi e kështu me radhë, vota parapërqyese mund të kthehet në mundësi të madhe në dorën e zgjedhësve, në qoftë se do di ai ta mirë administroj për të parë nesër në kuvendin e Shqipërisë deputet që ulen aty sepse i ka dashur dhe i ka mbështetur qytetari, dhe jo pse ka vendosur për ta kryetari i partisë. Kuptoj. Për të vazhduar edhe pak, profesore, a kishte tagër KQZ-ja zoti Cilibashi për të krahasitur listën? Sa herë detyron ligji ta kthej listën një partie nëse ka probleme, pasi ndoshta po mos ta regjistronte në zgjedhje, ndoshta mund të krijojë një kaos total në Shqipëri. E thash në fillim të bisedës që komisioneri i lartë shtetëror mund ta pranoj ose mos ta pranoj listën, duke i referuar ligjit. Por jo të vendosi për përmbajtjen e listës, për përbërjen e listës. Natyrisht, kjo gjë në ligj nuk është shkruar se sa herë, por ka një logjik që mund të përdoret në këtë rast. Për sa kohë që lista nuk është përfundimtare, deri në momentin që ajo nuk miratohet nga komisioneri, hapësirat për të ritrajtuar, për mendimin tim, ekzistojnë. Kështu që do të ishte shumë e udhës të ishte kthyer, po prap me të njëjtat argumenta, në qoftë se nuk e ka ndryshuar qëndrimin e tij ndaj mënyrës se si e ka lexuar ligjin, dhe pastaj të përdorte mekanizma të tjerë, dhe këto janë mekanizma jo më ligjorë për mua, për të mos krijuar ndërshe të tilla. Ashtu sikurse edhe kjo që ka bërë komisioni shtetëror nuk është se e çon problemin në ngërsh. Jo, sepse siç dihet kemi tashmë një hall tjetër, apo që është kasi i cili do ta trajtojë të punën, do të marrë vendim për vendimin e komisionerit, por edhe pas kasit kemi kolegjin zgjedhor. Siç ju thash, ky veprim do hap një proces ankimimi dhe gjykimi, i cili kërkon dhe do të kërkojë të shpenzohen energji. Dhe në vlerësimin tim, për mendimin tim, këto janë energji të shpenzuara pa bereqet. Pra, le të ishte kërkuar dhe s'ka pse mos të kërkohej zbatimi i ligjit, të paktën një kërkesë minimale të ligjit, domethënë çdo subjekti të kërkohej që të kishte lista kandidatësh me minimumin e numrit shtuar 2 dhe të përpjestuar me 3, dhe problemi ishte i zgjidhur pas kësaj. Nëse e fiton këtë çështje Partia Demokratike, u lindet drejta partive të kërkojnë dhe ato ta shtojnë listën? E shiko pra se çfarë pyetje bëni juve, dhe keni drejtë që e bëni këtë pyetje. Shiko se çfarë hapet pas saja. E këto janë ato që unë i thash pak më parë, veprime të cilat bëjnë të shpenzojmë energji të shumta pa bereqet. Zoti Gume, nuk më mbetet gjë tjetër veçse t'ju falenderoj për gjithë informacionin që ndatë me ne këtu në A2CNN. Faleminderit për ju.
Kandidati për deputeti Partisë Demokratike Luciano Boçi ka denoncuar në prokurorinë e Elbasanit dhunën fizike dhe verbale që biznesmeni Gjergj Luca ka ushtruar ndaj tij. Ndërkohë që Luca e ka cilësuar Boçin si nismëtar të këtij konflikti. Pa kaluar një javë nga përplasja fizike me simpatizantëve të dy forcave politike PS-PD në vend ditën e verës, kandidati për Partinë Demokratike në qarkun e Elbasanit Luciano Boçi denoncon një akt tjetër dhune dhe verbale me motive politike që thot se është ushtruar ndaj tij nga biznesmeni Gjergj Luca. Ky agresion është thjesht me motive politike, dilja nga një takim e quajmë dhe miqësor dhe politik për biseduar me disa përfaqësues që më kërkuan problemet e zonës. Në dalje ky zotri, a zotris mund ta quaj, njëkohësisht vjen dhe agreson me fjalë dhe më pas afrohet dhe tenton goditjen dhe pastaj agravon situatën deri në kërcënime për jetën. Ndërsa biznesmeni Luca akuzon Boçin si iniciator të këtij konflikti fizik. Tu fut me pi kafe, ky ishte veti dytë, veti tretë, mos gaboj. Filloi du fy, ju ktheva, i tha, "Çka ke erë zot ditë tash fy, ku mblem punën teme, a kupton?" Mi jetë tentu disa herë me fy, unë s'kam thonë gjë. Tash pse po ngacmon? Edhe filloi tu fy, tu gjuj, tu bë. Ndodhte me çdo kush ndonte incident. Në këtë ngjarje Boçi ka bërë denoncim pranë prokurorisë së Elbasanit. Komisioni Qendrori i Zgjedhjeve hodhi shorti për renditjen e partive në fletën e votimit. Në krye të saj do të jetë Partia Social Demokrate e Tom Doshit. LSI do të pozicionohet e 7-ta në fletën e votimit, ndërsa koalicioni Partia Demokratike Aleanca për Ndryshim do të renditet e 9-ta. Partia Socialiste do të renditet e 12-ta si subjekti fundit në fletën e votimit. Më herët gjatë ditës së sotme KQZ kualifikoi nga gara dy subjekte zgjedhore, të cilat kishin mangësi për dokumentacionin e kandidimit. Për zgjedhjet parlamentare të 25 prillit do të garojnë edhe 5 kandidat pavarur në qarqet Gjirokastër, Tiranë, Lezhë, Dibër dhe Shkodër, të cilët do të jenë të fundit në fletën e votimit në zonat ku garojnë. Gjykata kushtetuese ka marrë vendimin që të detyrojë qeverinë që të rishikojë kohëzgjatjen e kufizimeve brenda një jave. Ishte një ankimimi i Partisë Republikane, e cila çoi në këtë gjykat pikërisht masat shtrënguese në prag fushate, të cilat nuk kishin një afat të fundit se kur mund të mbaronin. Për këtë Partia Republikane është drejtuar gjykatës kushtetuese për shfuqizimin e urdhrit me pretendimin se ai bie ndesh me parimet, të drejtat dhe liritë themelore të mbrojtura nga kushtetuta dhe konventa ndërkombëtare të ratifikuara nga Shqipëria, ndërsa ndalon aktivitetin politik të saj dhe të partive të tjera opozitare. Ndalon zhvillimin e mbledhjeve partiake dhe të tubimeve tërsisht pas një dallim për shkak të paqartësisë në kohëzgjatjen e masave kufizuese. Urdhri duhet të kishte një kohëzgjatje të përcaktuar për zbatimin e tij, afati i cili duhet përfundonte përpara fillimit të fushatës zgjedhore. Gjykata kushtetuese ka marrë parasysh këtë ankesë dhe brenda një jave qeveria do të duhet të përcaktojë se deri kur do të ketë kufizime të orareve dhe masa të tjera shtrënguese për shkak të Covidit. Kryetari i opozitës Lulzim Basha zhvilloi sot një bisedë online me komisionarin e BE-s për buxhetin dhe administratën Johannes Han. Eurokomisioneri shprehu mbështetjen e tij për disa nga pikat e programit të Partisë Demokratike, ndërsa e vlersoi këtë të fundit për rolin e luajtur në arritjen e reformave në vend. Komisioneri i BE-s për buxhetin dhe administratën Johannes Han gjatë një bisede online me kreun e opozitës Lulzim Basha vlersoi Partinë Demokratike në angazhimin për implementimin e reformave në vend, si ajo e drejtësisë. Jam i sigurt që një vend si Shqipëria ka bërë shumë përpjekje dhe mbaj mend mirë se kjo është bërë mundur vetëm falë angazhimit tuaj. Ishte rasti kur për hir të interesave kombëtare, ju si opozitë bëhet kompromis me qeverinë dhe sigurisht toleruat disa mangësi me qëllim që të realizojë reforma dhe kjo ishte e jashtëzakonshme. Han shtoi se sundimi i ligjit është çështja më e rëndësishme për një vend që kërkon të bëhet antari i Bashkimit Evropian. Nga ana tjetër, Lulzim Basha ngriti shqetësimin e korrupsionit në vend, ndërsa njohu komisionerin me planin e opozitës për të luftuar fenomenin. Një nga hapat e parë që do të bëjmë është krijimi i agjencisë kombëtare kundër korrupsionit, e cila do të ketë pavarësi nga ekzekutivi dhe roli i së cilës do të jetë të trajtojë problemet e korrupsionit në të gjitha nivelet. Duke folur për programin e Partisë Demokratike, Basha preku dhe trajnimin profesional të dyfisht për uljen e papunësisë të rinj, pikë kjo që gjeti mbështetjen e komisionerit Han.
Nga Shkodra ku ishte i pranishëm për të prezantuar kandidatët për zgjedhjet e 25 prillit, kryeministri Rama akuzoi bashkinë se ka bllokuar investimet në qytet, derisa i bëri edhe një herë thirrje opozitës që të shmangë grumbullimet. Prezantimin e kandidatëve për deputet në qarkun e Shkodrës, kryeministri Rama e nisi me një keqardhje që kishte formën e një justifikimi. Kontrasti që bëhet gjithmonë më i thellë mes Shkodrës dhe Vlorës, Shkodrës dhe Korçës, Shkodrës dhe shumë qendrave tjera urbane që po transformohen me shpejtësi. Si fajtore të kësaj situate, shikon kryebashkiaken e Shkodrës. Nuk kemi mundur të bëjmë dot më shumë, po jo se nuk kemi dashur. Provohet lehtësisht, nëse numërojmë punët që janë bërë për te vullnetit dhe për te murit të blokimit të ngritur nga bashkia Shkodrës dhe nga personi absurd që drejton bashkinë Shkodrës. Shkodranët, kryeministri i vendosi mes dy zgjedhjeve. Shohin Shkodrën të parën, të shohin se kush është kali që ju nxjerr me atë lumit dhe jo të vazhdojnë hipur mbi gomarin e tifozllëkut partiak. Edhe këtë herë, Rama akuzoi kryetarin e opozitës për papërgjegjshmëri, nisur nga grumbullimet e fushatës së Partisë Demokratike. Erdhën edhe në Shkodër dhe krijuan një zonë Covid në mes Shkodrës, bëhen shfaqje gjëja si spontane, me ulërica, që vinë aty për të mbritur gishtat, edhe me dhëndrin që hypën mbi makinën e dasmës, edhe busqesh duke tundur dajrën. Objektivi i Partisë Socialiste për qarkun e Shkodrës në zgjedhjet e 25 prillit është 5 mandate, një më shumë se rezultati arritur në 2017-ën. Grupi që organizoi vrasjen e 66 vjeçarit Bear Sofia kishte siguruar një foto dokumentit viktimës. Në dëshminë dhënë përpara hetuesve, Ernest Shyti ka thënë se 54 vjeçari Vathi i kishte treguar një fotografi pasaporte dhe jo foto rastësore. Diçka e tillë ka ngritur pikpyetje të mëdha mbi mënyrën se si grupi ka arritur të siguroi këtë foto. Në dëshminë e tij i dhënë para hetuesve, vrasësi të 66 vjeçarit Ernest Shytit i është treguar një fotografi dokumenti e objektivit që duhej të eliminonte. Për para hetuesve i ka thënë se diçka e tillë i është treguar gjatë takimit që katër të arrestuarit kanë pasur me njëri tjetrin. Mëtej 24 vjeçari ka thënë se bëj fjalë për fotografi, pasaporte ose të një dokumenti identifikimi dhe jo foto rastësore. Dy ditë para krimit të rënd, policia ka të fiksuar në kamerat e sigurisë Shytin, i cili lëviz me të njëjtën biçikletë që u largua pas vrasjes. Për grupin e hetimit, diçka e tillë ngre pikpyetje të mëdha mbi mënyrën se si grupi i përbërë nga Skënder Vathi, Xhixha dhe Visha ka arritur të sigurojë një foto të një dokumenti personal të Behar Sofisë. Prokuroria ka dyshime se foto i është dhënë Vathit nga të tjerë persona që kanë lidhje me ngjarjen, por 54 vjeçari ka mohuar çdo gjë mbi këtë çështje. Mësohet se hetimet do të shtrihen dhe në burgun ku Vathi vuajti dënimin për një ngjarje tjetër në Fushkruj, për të mësuar të gjitha vizitat dhe kontaktet që ai ka pasur atje. Prokuroria dhe policia dyshojnë se kemi të bëjmë me një grup të strukturuar kriminal, por që personi i vetëm që mund të bëjë lidhjen është 54 vjeçari. Skënder Vathi u zbulua mes mesazheve telefonike të dërguara në numrin e Ernest Shytit, ku e lajmëroi për daljen nga banesa të Behar Sofisë. Kryeministri Rama premton nisjen e një fushate masive vaksinimi. Nga Shkodra ku ndoqi vaksinimin e mësuesve me AstraZeneca, kreu i qeverisë tha se ky proces i shpejtit do të shtrihet deri tek 60 vjeçarët. Rama akuzoi opozitën për shkeljen e masave anti-Covid, ndërkohë që deri tani nuk është gjobitur asnjë forcë politike. Në 2 muaj fushat vaksinimi nuk janë shënuar probleme tek personat që kanë marrë dozat e Pfizer dhe AstraZeneca. Ne kemi një surveillance të mirë që edhe temperaturën dhe reaksionet e lehta anësore i evidentojnë, kështu që çdo gjë jemi në kujdes. Por nuk kemi parë asgjë dhe nuk ka pasur asnjë problem në vendin tonë. Nga Shkodra, ku vjen vaksinimi mësuesve me AstraZeneca, kryeministri Rama dhe ministri e shëndetësisë thanë se së shpejti pritet të nisë vaksinimi për të përfshirë edhe grup moshat mbi 60 vjeç. Besoj që do kemi
më në fund lajme të tjera të mira dhe do të kemi në disponim një sasi të konsiderueshme vaksinash për të ushtrirë shumë fort për te këtyre kategorive, për të marrë mbar gjithë kategorinë e moshave mbi 60 dhe pastaj për të vazhduar dhe nën 60. Kryeministri Rama akuzoi opozitën për shkelje të rregullave anti-Covid gjatë aktiviteteve elektorale, edhe pse deri tani nuk është vendosur asnjë gjop ndaj subjekteve politike. Janë partitë e KÇK-s që dalin bashkë me dhëndrin përpara dhe gjoja spontanisht mblidhen ca dasmorë me flamuj e me dygishta dhe me ulërima edhe krijojnë një vatër potenciale infektimi mund mes të qytetit. Këto janë gjëra që duhen shmangur. Më të ndëshkuarit edhe në këtë rast janë qytetarët, të cilët për mos zbatim të masave anti-Covid gjobiten me 3.000 lekë të rinj. Bizneset, operatorët e linjave urbane dhe aq më pak partitë politike nuk figurojnë në fletët e gjobave të policisë. Trendi ulje së përhapjes së COVID-19 është ruajtur edhe për gjatë 24 orëve të fundit. Ministria e Shëndetësisë njofton se nga 2994 testime rezultuan pozitiv 590 qytetarë, ndërsa kanë humbur jetën 14 persona të moshave nga 57 deri në 84 vjeç. Në spitalet COVID vjojnë të marrin trajtim 403 pacientë, 31 në terapi intensive, nga cilët 14 të intubuar. Nga nisja e epidemisë rezultojnë pozitiv me COVID-19 pothuajse 120.000 qytetarë, ndërsa aktiv mbeten 34.158 persona, në total kanë humbur jetën 2.106 qytetarë. Agjencia Europiane e Barnave jep dritën jeshile e vaksinës Oxford dhe AstraZeneca duke e cilësuar si të sigurt dhe të efektshme, edhe pse nuk përjashtohen plotësisht mundësinë që vaksinat lidhet me rastet e çrregullimit të gjakut, EMA shprehet e bindur se përfitimet nga marrja e saj i tejkalojnë rreziqet. Agjencia Europiane e Barnave jep dritën jeshile vaksinës Oxford dhe AstraZenecas pas një rivlerësimi të të dhënave rregullatori i BE-s. Arriti në përfundimin se vaksina është e sigurt dhe efektshme dhe se përfitimet i tejkalojnë rreziqet. EMA tha se vaksina nuk lidhej me rrezik të shtuar të mpiksjes së gjakut, por shtoi se do të vijojë të studiojë mundësinë për një lidhje të tillë. Komiteti ynë i ekspertëve për sigurinë e vaksinës ka arritur në një përfundim lidhur me rastet e mpikjes së gjakut tek persona të vaksinuar me vaksinën AstraZeneca. Komiteti ka arritur në një konkluzion të qartë. Kjo është një vaksinë e sigurt dhe efektshme. Përfitimet e saj në mbrojtjen e qytetarëve nga hospitalizimi dhe infektimi i rënë nga COVID-19 i tejkalon rreziqet e mundshme. Komiteti i ekspertëve arriti gjithashtu në përfundimin se kjo vaksinë nuk lidhet me rritje të rrezikut të përgjithshëm për evente trombotike apo mpiksje gjaku. Megjithatë, EMA pranoi se pas shqyrtimit të kujdesshëm të atyre që i quajti raste të rralla por të rënda të çrregullimit të gjakut, nuk mund të përjashtohet plotësisht një lidhje mes këtyre episodeve dhe vaksinës. Një situatë e tillë nuk është e papritur kur vaksinohen miliona njerëz. Miliona njerëz po vaksinohen dhe mirë apësojnë pikëse gjaku çdo vit. Agjencia rekomandon që të rritet ndërgjegjësimi lidhur me këto rreziqe të mundshme duke u siguruar që ato të përfshihen informacionet lidhur me produktin. Hetime të mëtejshme do të zhvillohen për të mësuar më shumë mbi rastet. EMA u bën thirrje shteteve anëtare që kanë pezulluar vaksinën të rinisin ta përdorin atë. 13 vende të bllokut morën një vendim të tillë duke nxitur shqetësimet për ngadalësim të fushatës së imunizimit dhe përkeqësim të pandemisë. Do të flasim tani për sportin. UEFA ka paralajmëruar se ndeshja e 28 marsit nëpërmjet Shqipërisë dhe Anglisë rrezikon të mos luhet në arenën kombëtare. Shkak është bërzënia e hapësirave nga operatorët e biznesit që cënojnë standardet e sigurisë së stadiumit. Shqipëria rrezikon organizimin e ndeshjes më të madhe drejt Katar 2022 përballë Anglisë. Arsyeja lidhet me cënimin e standardeve të sigurisë të kërkuara për zhvillimin e takimeve ndërkombëtare. Zgjerimi i pakontrolluar i bizneseve në arenën kombëtare vendos seriozisht në dyshim zhvillimin e ndeshjes së parë kualifikuese që Shqipëria do të luajë në shtëpi përballë Anglisë. UEFA i ka dërguar një letër zyrtare Federatës Shqiptare të Futbollit në të cilën e paralajmëron se nëse situata nuk vihet nën kontroll, atëherë sfida e datës 28 mars do të jetë e pamundur që të luhet në Tiranë. I menjëhershëm ka qenë reagimi i Federatës që i ka dërguar një shkresë Inspektoriatit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit, Inspektoriatit Urbanistik Vendor në Bashkinë e Tiranës
Kryebashkiakut Erjon Veliaj dhe Kryeministrit Edi Rama për lirimin e hapësirave në perimetrin e sigurisë së impiantit. Problematika më e madhe lidhet me tribunën qendrore, pjesën e bizneseve të instaluara në tribunën Karshi, por dhe në tribunën jugore, hyrja së cilës është në zonën e liçenit artificial. Sipas federatës, edhe pse biznesi është një pjesë shumë e rëndësishme e stadiumit më të madh në vend, avancimi i operatorëve që kanë ngritur struktura permanente hekuri dhe betoni në trotuaret e arenës kombëtare cënon seriozisht standardet e sigurisë, jo vetëm për organizimin e ndeshjeve ndërkombëtare, por edhe të çdo eventi tjetër. Shikoj nderuar, ishte gjithçka për edicionin informativ të orës 19. Ju kujtoj për zhvillimet më fundit, na ndiqni në faqen tonë zyrtare @dysjenin.com. Bashkë jemi përfunduar këtu, mirupafshim.